Atje gadishulli zgjatë thell në ujrat gri, me xhamin, tufa të tëra selvish dhe muret e fortesës. Aty qyteti shtrihet gjëre gjatë buzuit. Aty është ishulli fatal, skena e fundit e historisë së fuqiplot Itali. Janina. Nëse flet për Janinën, detyrimisht do ta nisësh nga Kalaja e Alipashës. E lidhur ngushtë me qytetin, Kalaja mbi Kodër dhe e gjithë zona rreth saj është një palimpses që ruan gjurm të qarta të periudhës helenistike, asaj bizantine dhe periudhës otomane, kur edhe pati kulmin e shkëlqimit fal Alipashtë Pelenës. Kalaja është simboli i qytetit, themelimi i të cilit i është atribuar fillimisht perandorit bizantin Justinian në shekullin e 6 pas Krishtit, por kërkimet moderne arkeologjike kanë zbuluar prova më të hershme të vendbanimeve helenistike. Përgjatë shekujve që pasuan, Janina u kthye në një territor multikulturor ku dominoi besimi i krishterë, islam dhe elemente të hebraizmit. Kryeqyteti dhe qyteti më i madh i prefekturës së Epirit lulzoi sidomos në fund të shekullit të 17. Tregtia dhe artizanati i dhan asaj mundësinë të krijonte lidhje me qendra të rëndësishme tregtare europiane si Venediku dhe Livorno. Alipasha e sundoi Sanxhakun e Janinës për 32 vjet në kulmin e lulzimit të saj. Ai arriti ta kthente në qendër të tregtisë ndërkombëtare, politike, ekonomike dhe mbi të gjitha intelektuale. Sundusi shqiptar nga Pelena, i cili në vitin 1789 u shpall nga sultani si kryetari ose si shefi i pashallokut të Janinës, të Sanxhakut Janinës. Dhe Alipashtë Pelena, i cili është origjin nga Pelena e Shqipërisë, ai mbretroi për një kohë të gjatë në Kalane, në qytetin e Janinës, në Kala këtu, deri nga 1789 deri 1822, shkurt, kur ai është vrarë në mënastirin e Pantelemonit. Alipasha është i njohur në gjithë trevat ku ka dominuar, ku ka drejtuar, ku ka pasur pashallogjet e tia, është i njohur shumë, me gjithë se ishte i paformuar intelektualisht, me atë që ne i themi shkolla të larta, ai arriti me zgjuarsinë e tij natyrore të krijojë një administratë tekniko-politike shumë fuqishme. Kalat janë vetëm një pjesë e vogël e trashëgimisë së jashtëzakonshme ndërtimore që ai la pas. Në të gjallë të tij, Pasha i Janinës fitoi respektin e personaliteteve të kohës si Lord Byron, Alexander Dyma apo Goethe. Alipashtë Pelena u kthye në pak kohë në sundimtarin e gjysmës së territoreve të Greqisë dhe Shqipërisë së Jugut. I dëzuar me selindjes dhe perëndimit, Pasha i Janinës e dominoi historinë e Ballkanit për plot 32 vjet. I përshkruar si tiran, vrasës, mizore, gjakatar, ai u vlerësua njëkohësisht edhe si reformator, strateg e diplomat. Lartësia e tij është 60 vjeç, shumë i shëndosh dhe jo i gjatë, por me fytyrë të hollë, sy blu të çelur dhe mjekër të bardhë. Është shumë i sjellshëm dhe në të njëjtën kohë zotëron atë dinjitet që unë e shoh universal tek turqit. Pamja e tij është çdo gjë tjetër përveç se asaj që ai është në të vërtetë. Ai është një tiran që nuk e njeh pendesën, fajtor për mizoritë më të tmerrshme, por shumë trim dhe general aq i mirë, sa që quajnë Bonaparti Muhammedan. Napoleoni i ka ofruar dy herë që ta bëjë mbret të Epirit, por ai preferon interesin anglez dhe i uren francezët siç më tha vet. E duan të dyja palët, sepse shqiptarët janë më luftëtarët ndër ata që sundon sultani. Megjithse, Aliu është vetëm nominalisht i varur nga porta. Ka qenë një luftëtar i fuqishëm, por është sa barbar, aq edhe i lavdishëm.
Ali Pashaj i kalon Janinës jo vetëm emrin dhe historinë, por edhe një trashëgimi të jashtëzakonshme arkitekturore. Projektet urbanistike e kanë lidhur Kalan me pjesën moderne të Janinës, një qytet plot jetë, të rinj dhe turist nga i gjithë bota. Kalaja shtrihet brënda një perimetri prej 1800 metrash dhe është ndër të paktat ende të banuara. Restauruar her pas here, e gjithë hapsira brënda kalas strehon sot rrëth 14.000 banor. Kjo zonë që njihet si fytyra historike e qytetit mban brënda saj 10 monumente kulture që ruajnë gjurm kristiane, muslimane, armene, hebreje, katolike e tjerë. È pieno di monumenti. Pieno di monumenti di tutte le epoche. Është plot me monumente të gjitha epokave. Nis në mënyrë të veçantë me ato të shekullit të 19, kohë kur popullohej nga musliman, hebrej, katolik. Pjesa më e madhe janë shprehje e identitetit të popullit që ka jetuar aty në sundimin osman. Ka edhe monumente osmane, janë 18 xhami dhe 7 teqe. 4 xhami janë aktualisht në proces restaurimi. Identitet del popolo che stava sotto gli ottomani. Nërsa pjesa moderne e qytetit shen nga e ardhmja, kalaja në bregun perëndimor të liçenit është vetë historia. Muzeu Bizantin brenda kalas është një pasqyrë historisë së Janinës që nga shekulli i 4 para Krishtit e deri në shekullin e 19. Kjo është ngritur pikrisht mbi themelet e sarajeve të Ali Pashë të Belenës, që fatkesish sot nuk ruajmë as gjurmë, por mbi planimetrin, mbi skicën e themeleve të saj, është formuluar, rikonstruktuar, kjo që ne sot e njohim si eforia bizantine e Janinës. Jo shumë larg saj, ndodhet xhamia Fetije, e ndërtuar mbi rrënojat e një kishe bizantine. Xhamia mund të jetë ndërtuar në vitin 1611 dhe ju vuajë emri Fetije, që në turqisht do të thotë pushtim. Formën që ka sot e mori në vitin 1795 për t'ju përshtatur nevojave të sarajeve të pashajt të Janinës. Ngjitur me xhamin Fetije, ndodhet varri i Ali Pashës. Trupi pa kokë i pashajt i Janinës u varros aty në vitin 1822, krahgrua së parë, Emines. Mbulesa dekorative prej çeliku, cila u dëmtua gjatë luftës së dytë botërore, u zëvendësua me një kopje besnike në vitin 1999 me nismën e shoqatës së miqve të antikitetit të Janinës. Ky vend u bë banesa e parë e Ali Pashës, pasi koka e tij ju çua Sultan Mahmudi të dytë në Stamboll, por ky varr nuk është banesa e fundit për trupin e pashajt të Janinës. Fatkesish sot, sikur se janë eshtra të zhdukura të kastriotve, të gjerë kastriotin lesh, po ky fenomen ka ndodhur dhe në eshtrat e Ali Pashës dhe Kalan e Janinës. Jo shumë larg sarajeve të Ali Pashës, gjende në gjurmë të banorve, shumë më të hershëm të kalas. Kulla e Normanve, i përket vitit 1810, pushtuesit e atëhershëm të Janinës, lan pas një kull me gur të punuar, gjurmët e së cilës ruajnë një nga fazat më të hershme ndërtimore të kalas. Ajo që është sot Muzeu i Punimeve në Argjend, dikur ka qenë pjesë funksionale e kalas, e shtrirë për gjatë murit të saj të brendshëm. Në kurrizin tim mrapa, duken disa harqe të brendshme, të murit brendshëm të kalas, të cilat janë mund të konsiderohen si faza më e ruajtur, më originale e periudhës ndërtimore të kalas nga ana Ali Pashë të Belenës. Kalaja e Ali Pashës ndahet në dy pjesë, Ickale ose Kalaja e Brendshme dhe Akropoli i Poshtëm, e cila është edhe sot zonë e banuar. Në kulmin ekstrem Buzliqenit, brenda Ickales, gjem xhamin e Aslan Pashës, e ndërtuar në 1618 mbi themelet e pallatit të despotëve të Janinës.
Në Akropolin e poshtëm gjejmë hamamin e Kalaz, një nga më të rëndësishmit në rajonin e Ballkanit në rehabilitim e sipër. Ngjitur me hamamin, gjendet biblioteka e shekullit të 19, e pak metra më tutje, Sufari Saraj, ndërtuar diku rreth vitit 1820 për të shërbyer pashallëkut të Janinës si shkollë kalorësie. Sot, ndërtesa shërben si arkiva e përgjithshme e shtetit. Ali Pasha i la të gjithë zonës ku shtrije i pashalliku i ti, kala, kisha, gjami, rrug, ujësielës dhe ura, për të cilat u angazhuan inxhinierë e mjeshtra nga i gjithë Europa. Në sarajt e ti punonin teknik, inxhinierë, arkitekt të kualifikuar, edhe nga përindimi, nga Italia, Belgjika, Franca, Gjermania, të cilët kanë ndërmarë shumë investime dhe shumë ndërtime që ruhen dhe sot dhe që kanë vullën e emrit tyre dhe sponsorit tyre që ishte Ali Pasha Belena i kësaj zone. Pas shqyrimit nga sundimi otoman, Janina ishte një ndër të parat qytete greke që i deklaroi të gjitha këto objekte monument kulture. Pjesa historike e qytetit është zhgërmuar me kujdes, shtres pas shtrese, për të bërë atë pjesë të jetës kulturore dhe sociale të Janinës, sot një qytet modern. Entra nella vita sociale. Ka hyrë në jetën sociale të Janinës, e cila jashtë mureve të Kalas është një qytet i ri dhe modern me universitet, shkolla, me industri të ndryshme, një qytet që ecën drejt së ardhmes, por pa harruar kurrësi fytyrën e saj historike. Fytyra historike e Janinës do të ishte e paplot, pa copëzat e saj të shpërndara nëpër qytet e të ruajtura me fanatizëm. Banesa e një fisniku të shekullit të 19, në mes të qytetit, tani më është kthyer në muze të arkitekturës së banesës popullore dhe një pjesë e saj shërben si administrata e teatrit të Janinës. Ne ndodhemi në qendër të Janinës, në një godinë të vjetër karakteristike të restauruar nga specialistët vendas, e cila ka qenë një shigodin me prejardhe nga shekullin 19, e një pasaniku vëndas, e një arkikondi, me emrin Petrisela, i cili ka qenë një pasanik, do më një rëndësishëm, i njohë në qytetën e Janinës, dhe ka banuar pikrish një këtë ndërtes monumentale që e ka pasur për familjen e ti, janë sarajt e tia. Përgjatë rrugës drejt modernizimit, reja nuk ja ka dalë ta sfidoj asnjëherë historinë në Janinë. Qyteti është zgjeruar, duke u përshtatur nevojave të kohës, por pjesa historike e tij mbetet edhe sot e shenjtë. Jorgos Smiris, dekan i Fakultetit të Arkitekturës, i cili përgatit restauratorët e rinj, thotë se terreni mbi të cilin është ndërtuar rishtas, deri në atë pikë sa nuk ka më hapësirë, e bën të domosdoshme një qasje të re, raport me trashëgiminë arkitektonike, por pa cënuar në asnjë rast të që është shprehje identitetit të një populli. In pochi anni tutti gli architetti, gli ingegneri, cioè tutto il Në pak vite, të gjithë inxhinierët dhe arkitektët do të detyrohen të rishikojnë të gjithë trashëgiminë arkitektonike të gjithë epokës, por ajo e antikitetit i përket diçka e tjetër, i përket lindjes së identitetit tonë. Askush nuk mund të shohë nga e ardhmja nëse nuk e di se nga vjen. Nessuno può guardare al futuro senza sapere dove proviene. Objektet e trashëgimisë kulturore dhe historike i gjen kudo,
Në për rrugicat e lagjës që ruan ende gjurmët e pazarit të vjetër, gjën të paprekur nga koha gjimnazin Zosimea, e themeluar në vitin 1828 nga vëllezërit Zosimas, kjo shkollë luajti një rol mjaft të rëndësishëm gjatë periudhës së fundit të sundimit Osman në rajon. Shkolla, që përgatiti shumë prej emrave të rilindjes kombëtare shqiptare, kryen ende të njëjtin funksion. Qyteti Buzliqenit nuk mund të kuptohet pa ishullin Pomvotos, edhe ky i lidhur ngusht me Alipashën. Pikërisht këtu, në manastirin e Shën Pandelimonit, më 5 shkurt 1822, Alipashë Tepelena u ekzekutua nga trupat e rushit Pashës. Vrasja e tij do të realizonte atë që në rrëfimet për Alipashajn njihet si profecia e Shën Kozmaj të Etolis, i cili pati parashikuar se pushtetin e jashtë të zakonshëm të tij dhe vajtjen në Konstantinopoj me mjekër të kuqe. Dihet se përgjatë gati 40 viteve, Alipashë Tepelena u mbulua me dhurata nga porta e lartë, e cila i besoi qeverisjen e disa provincave. Ai vetë, të bitë dhe të gjithë njerëzit që e rrethonin, pan veç të mira nga sultani, por pavarësisht kësaj, pa treguar mirënjohje. Në mënyrë të vazhdueshme, ai e kundështoi vullnetin e portës së lartë, duke përdorur lloj-lloj pabesish për të mbajtur në nxjedh njerëzit që qeverisi. Godina, ku është vrarë Alipasha, është dukatshe. Në katën e parë janë ato që quhen haure bodrume, ku sot i kanë përshtatur me shumë kulturë, përëndin që është djathë, është përshtatur Roma e ndritet e dimrit Alipashës, ku është një aneks shumë interesant, improvizuar aty, me personazhe masirale të bërë me parafin, kuptohet, me orxhakun, me gjithë ambientet, me qilime, si që janë. Pasaj, sipër, me shkallë të gurta nga jashtë, hipen çardak, ku është ai balkoni, sipër janë 3-4 ambientet tjera, në mes bie në sy ambienti kryesor, ose Roma pritjes, kur vjen të aliu, ku dhe është vrarë. A i është vrarë aty, masi nuk u do zgjua, ata pushtarë turqë, ju futur nga podrumët, nga poshtë, dyshe meja ishte pedruri, kuptohet, gjë e letë, dhe e goditit nga poshtë. Duke e vrarë nga podrumët, që nga podrumët, e goditit lachë duke rrimë të e. E pastaj, gjysëm të vdekur, e nëzorë dhe i prejnë dhe kokën të shkallët. Koka e prerë e Alipashës i qua më pas sultanit në Stambol në pjatë argjent, një moment që është përjetësuar në pikturën e Agim Sulajt, e cila prej shumë vitesh i risikuror muzeu të ti. Kësha lexuar shumë gjëra mbi kokën e prerë të Alipashës dhe ideja ime si piktor ishte që i prezantohet koka sultanit, edhe pse e prerë a i tronditi, dhe me të gjithë sala kishte një dritërim, ndjeje, kishte një lloj frike, me thënë e mundëm këtë njërë, bile dhe shikimi i sultanit që rikë shumë dhe një fjallë që e shkon vetë me një sy, se tjetën e kazën me gjishë këshu e shkon, dale, jo, e shkon këshu. Dhe ka ato është që e mundë, unë e vrava, po e munda, se është tjetë gjithë ta mundë është njëri, dhe pse e vre, do me nuk arin ta, do me ndije i kjo gjë. Në muzej gjenë armët e pashajt dhe besnikëve të ti. Sundimtari Janinës kishte shumë armë, cilat i përqente ti tregonte para miqve e vizitorve të sarajeve të ti, por mes tyre, spikat një armë e vitit 1804, e cila krahas aspektit funksional, është edhe një krye vepër e artit e pirot. Një vend të veçantë në muze ka Çibuku i Alipashës, me të cilin shfaqet në të gjitha pikturat dhe skicat e kohës. Por veziri, që dikur porta e lartë e quajti Luani i Janinës, nuk mori kurrë tiparet e një sundimtari tipik otoman.
Ky njeri mrekullueshëm më dukej nga fizionomia dhe nga sjelljet, shumë larg profilit të një turku të moshuar, të rangut të lartë. Ai nuk kishte asgjë nga ajo çehre e bardhë dhe delikate, që është aq e zakonshme për sundimtarët turq në mosh. Ai ishte i zeshkët dhe burëror, gjestet i kishte të qalla dhe të prera, nuk kishte absolutisht asgjë nga ngadalësia dhe graviteti që i karakterizon turqit e rangut të lartë. Aliu, siç më thoshin grekët, madje tallej shpesh me sjelljen e tyre gati teatrale. Ai fliste shpejt, lëviste shpejt dhe me një fjalë. Nuk kishte asgjë prej turku në mosh, përveç se veshjes që mbante. Kishte trupin e një greku dhe shpirtin e një shqiptari. Veshjet karakteristike të bashkohasve të tij zënë vend në pavionin e katit të dytë, ku së bashku me bijuteri dhe enët qeramike, e kthejnë atë në një dritare nga ku mund të shohësh epirin e kohës kur sundoi Ali Pashai. Pranë dhomës, ku dikur rrinte Aliu, ndodhet edhe dhoma e torturës, karakteristike për sundimtarin e egër, që përveç se shtypi të gjithë ata që ngritën krye ndaj tij, pati guximin, të sfidonte edhe portën e lartë, deri aty se ata çonte pashallëkun e tij në prag të shpalljes shteti pavarur. Ali Pasha, vitet e fundit, domthonë nga 1820, 1821, para se të vdiste, krijoi një farçardhje në marrëdhëniet e tij politike diplomatike me derën e lartë, me Stambollin. Sepse Aliu, duke qenë një njeri i zgjuar, pavarësisht se ishte pa shkollë, pa formim, ai ishte i zgjuar, ishte inteligjent, kishte shumë informacion, të theksuar dhe kjo. Dhe ai aty se thua që ju rrit çik kredo ajo mendja personale e tij. Ju rritën pak mend kur thot populli dhe desh të krijonte një autonomi të plot nga dera e lartë. Domthonjë gjithë zonën e Shqipërisë, jugut edhe zonën e Epirit ku jemi tut Janinës, ai desh ta ndante nga mbretëria, nga pretoria osmane. Natyrisht që portës lartë nuk i vinte mirë për këto marrëdhënie të reja që separatiste që desht krijonte Ali Pasha të Belena dhe në asnjë mënyrë nuk ra dakord me këtë kërkesë të Ali Pashës për të ndarë një herë për gjithmonë nga pretoria osmane. Gruaja të e cila Pashai Janinës gjente preje, Vasiliqia, e shoqëron kudo figurën e tij. Nga haremi, ajo u fut në sarajet e Pashait si gruaja e tij e dytë, kur ishte vetëm 27 vjeçe dhe ai 75. Vasiliqia ishte e vetmja që arrinte t'ia zbuste zemrën Pashait dhe i qëndroi në krah deri në minutat e fundit. Veshjet, stolit dhe objektet e saj personale ruhen edhe sot si që ka lënë ajo. Një histori tragjike, dashurie, mbyll udhtimin me ishullin që mban fytyrën e Ali Pashait. Historia e Frosinis, njëra nga gratë më të bukura të Janinës, lidhet ngushtë me liqenin. Ajo dënua nga Pashai për marrëdhënien jashtë martesës që pati me djalin e Aliut, Myftar Pasha. Djali Ali Pasha të Belenës, Myftar Beu, pati i cili ishte i martuar dhe kishte dy fëmijë, bile, ky pati një afeksion të veçantë për këtë bukuroshën Frosini të liqenit Janinës. Dhe ajo u lidh, ky Myftar Pasha, djali i Aliut, synoi të afrohesh me këtë bukuroshë të gjithë zonës Janinës, pavarësisht se ishte i martuar dhe kishte familjen e tij. Frosinia u mbyt në liqen bashkë me 16 gratë të tjera, pas ankesës së gruas së Myftarit të vjerri për pabesinë të shoqit. Për të mos humbur aleancën me babain e saj,
Ali Pasha vendosi ekzekutimin e Frosinis. Dashuria e ndaluar u dënua me mbytje në ujrat e liçenit Pamvotis, një sken që është rikrijuar në pavionin që mban emrin e Frosinis. Dy shekuj pas sundimit të Ali Pashës, Janina ruan me fanatizëm çdo gjurmë të tij. Qyteti, ku e sotmja dhe e shkuara nuk mund të kuptohen të ndara, fle dhe zgjohet në hijen e kalasë së vezirit të Janinës, që prehet në dy varre.